Kortet e lira, do ishte shumë e rëndësishme që të kishim edhe në reagimin e qytetarve nëse do kemi mundësi të pyesim, besoj është të herët, po një pjesë e madhe me sa shoh, një pjesë e mirë, shoh që edhe janë duke qarkulluar në bulevardin e Elbasanit. Po, për të pyetur pak, për të pyetur pak ata dhe për të pyetur konkretisht edhe sa do të ndryshoj, pra sa paguajnë aktualisht dhe sa mendohet që mund të shkoj në përllogaritjet. Kemi disa raste konkrete të çmimit të faturës qytetarve dhe nëse pensionistët në fakt për ta diskutuar me Gentianin. Gentian, një pensionist do të futet në këtë skemën e madhe që u diskutua edhe është folur edhe nga qeveria praktikisht, se nuk do të paguhet ose do të ketë në fakt kursime në vlerën reale që do të ketë fatura e dritës edhe e ujit? Në fakt, unë dohet theksoja se pari që reagimet qytetarit bën mirë demokracisë dhe bën mirë edhe atyre cilët janë zgjedhur po nga vetë qytetarë që t'jenë më të përgjeshëm në vendimarin e tyre. Qartë. Do doja në fakt që roja në lidhje me vendimin, nuk kemi të bëjmë me vendim që është parë për rritjen e ujit, pasi këtë vendim e merr enti rregullatori i ujit dhe jo bashkia, dhe jo antarët e Këshillit Bashkiak Elbasan. Antarët e Këshillit Elbasan thjesht japin mendimin që a duhet të rritet apo jo. Dhe në këtë rast në dijenin time është marrë si vendim në mbledhjen e kaluar, në mbledhjen e muajit maj. Pra në mbledhjen e muajit maj është vendosur, është dhënë mendimi nga atëherë për çfarë duhet mbledhja e Këshillit Bashkiak në këtë rast? Pra opinioni i Këshillit Bashkiak për çfarë duhet? Si ndikon tek vendimi që ka marrë që në maj enti rregullator? Po jo, nuk e ka marrë enti rregullator në maj vendimin për rritjen, e ka marrë vendim Këshilli Bashkiak Elbasan në maj ka miratuar po? Me vota e Partisë Socialiste mendimin për rritjen e tarifave të ujit në qytetin e Elbasanit, po jo vetëm në qytetin e Elbasanit, pasi edhe kërkesa, për thënë vërtetën, ka pasur një kërkesë në tetor të vitit të kaluar për rritjen e ujit. Po enti rregullatori ujit e ka kundërshtuar këtë kërkesë të Shoqërisë Rajonale Ujësie dhe Kanalizimi Elbasan me disa arsye. E para ka qenë sepse nuk është dhënë mendimi i pushtetit vendor për tarifat e propozuar të shprehen në vendimin përkatës dhe të konfirmuar nga prefekti qarku për legitimitetin e tij. Pra duke munduar ky dokument, është menduar nga ana e Këshillit Bashkiak Elbasan që të kalojë dhe të plotësohet si dokument. Atëherë, pra për ta seruar dhe një herë thjesht, e thënë thjesht, Genti, propozohet nga enti regulator një çmim,